Televizioni AdriaNet krijon tani edhe një dritare tjetër për tërheqjen e mendimit tuaj lidhur me zgjedhjet vendore të 21 qershorit. Në faqen tonë zyrtare në internet ju do të gjeni hapësirën për të bërë pjesë e sondazhit se cila forcë politike pritet të fitojë zgjedhjet në bashkinë e Durrësit. Në përmbushje të misionit tonë si një mjet komunikimi ndërsjellët, Televizioni AdriaNet sjell pranë jush alternativat politike e përmes sondazhit ju keni mundësinë të bëni zgjedhjen tuaj duke klikuar në opsionin tuaj më të preferuar në anonimitet të plot. Në mënyrë të herpashershme, ne do të bëjmë publike rezultatet e sondazhit, duke shërbyer kështu si përçues i opinionit publik me qëllim që edhe politika të përshtatet me mendimin dhe problemet që ngren qytetarët. Në rubrikën tonë sondazh, ju do të gjeni pyetjen se cila forcë politike do të dalë fituese në garën për bashkinë e Durrësit, duke dhënë edhe dy opsionet mes Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste. Në ditët në vijim, ne do të ofrojmë sondazhe për të tërhequr mendimin tuaj edhe për çështje më specifike lidhur me zgjedhjet që janë duke u afruar. Njëkohësisht, në rubrikën tjetër, zgjedhje vendore 2015, ju do të keni mundësinë të njiheni me kandidatët e mundshëm që forcat politike kanë shpallur deri tani, duke ju ofruar ju edhe mundësinë e njohjes së tyre përmes informacioneve të përmbledhura të ofruara nga vetë ata. Në këtë rubrikë janë të mirëpritur të ofrojnë një prezantim të shkurtër edhe kandidatët e tjerë që duan të ofrojnë alternativën e vet forcave të tyre politike apo dhe zgjedhësve në bashkinë e Durrësit. Në këtë mënyrë, jo vetëm përmes ekranit, por edhe tek faqja jonë në internet, ju mund të bëni pjesë e të jepni mendimin dhe ndikimin tuaj në qeverisjen e bashkisë së Durrësit.